folur për situatën politike në vend, kemi ftuar në studion e A2 CNN sekretarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Zyrtare Arbi Agalliu. Zotë Agalliu, faleminderit që pranuat ftesën. Kënaqësi për mua. Zotë Agalliu, në fakt do desha ta filloja pikërisht nga vendimi i gjykatës kushtetuese që japi rrugën pikërisht ratifikimit të marrëveshjes me Italinë për emigrantët. Pra nuk e gjeti antikushtetuese këtë marrëveshje, pavarësisht kundërshtive të shumta apo edhe Amnesty International, e cila e ka cilësuar të palishme dhe të pasbatueshme. Çfarë mendimi keni? Nga dita e parë që kam hyrë në politik, kam vendosur disa parime të mia të cilat mundohem të mos i shkel. Një nga këto parime është mos koment i vendimeve të gjykatave. Ne duhet të fusim një kulturë tjetër në politikën shqiptare, ku vendimet e gjykatave nuk do duhet t'i komentojmë, mund të flasim sa të duam dhe të japim argumentat tona për para se të meret një vendim, nga pikpamja politike flas, por presionet për para dyve të gjykatave, presionet ndaj sistemi të drejtësis, presionet ndaj institucionet drejtësis që në përgjithësi vërtetës të 30 vite kanë në shumë për dëshiruar, por me thënë të drejtën sot me reformën në drejtësi, me një probleme që mund të këtë patur, po mundohemi që të japim këti poli atë që realisht meriton dhe shqiptarët meritojnë. Dhe po të vini re, tu duhet të përmend dhe të veçoj SPAK si një nga institucionet që sot për sot në qytetarët shqiptar ka besueshmëri më të lartë. Kështu që personalisht vendimet e gjykatave nuk duhet t'i komentoj pavarësisht se janë në përputhim atë që unë mendoj dhe besoj apo janë në të kundërt. Dhe pikërisht ngjeremi pak këtu te SPAK sot kemi edhe një vlerësim me një pikë më shumë të paktën nga Transparency International për indeksin e perceptimit të korrupsionit. Shiko, deri para pak kohësh, politika shqiptare e 30 viteve, këta politikanë të cilët qoftë majtas apo djathas, e kanë mbajtur peng këtë vend dhe e kanë parë Shqipërinë si një hartë të madhe dhe ngrihen çdo mëngjes dhe vendosin cilën copë të saj do të marrim. Dhe them në këto 30 vite, sepse fatkeqësisht nisi gabim në 91-shën ku Partia Demokratike do duhet të niste me të drejtën mbas e drejtës së jetës, është prona e drejta, po themi, themelore e një shteti, do duhet të kthente pronën tek pronari. E në këto 30 vite, duke nisur mbrapsht gjëja, mbrapsht vijoi. Sot, me insistimin e pa lëkundur të Shtetet Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian dhe të Britanisë së Madhe, u bë një reformë drejtësi ku politika shqiptare u detyrua ta votonte me 120 vota atë reformë. Besoj që SPAK është në rrugën e duhur, ka probleme, ky sistem patjetër që ka probleme, nuk ka eficiencë 100%, por suporti do duhet të jetë pa kushte ndaj këti institucioni i cili kemi parë që personat të cilët deri dje quheshin të pa prekshëm apo bënin ligji në sistemin e drejtësis, sot janë vendosur për para sistemit. Inkurajimi jonë duhet të jetë në favor të sistemit, të nxisim të vijoj hetimet në të gjitha kategorit, po themi që mbulon ky sistem, dhe t'i japi shqiptarve atë që shqiptarët meritonin prej vitesh. Qartë. Zotë Agalliu, çështja më e nxehtë në këto momente është pikërisht reforma zgjedhore, të paktën nga perceptimi i njerëzve, i duan ato 4 pika që ka propozuar Partia Demokratike, por çështja është, a i duan partitë politike ta bëjnë këtë reformë zgjedhore dhe si mund të bëhet? Unë kam bindjen që bindja ime, po themi, dhe analiza e thjeshtë që majoranca nuk e do ta bëj këtë reformë zgjedhore. Pse nuk e do, është e qartë që ata kanë ngritur një skem vjetit të abuzimit të votës, që ka ndodhur në këto 10, po themi, vite qeverisjes së saj dhe në zgjedhjet e pasershme që kjo forcë politike ka bërë. Dhe nuk besoj që një skem e cila i ka dhënë rezultat manipulimin e votës, me një reformë zgjedhore të bërë, si ne dim shumë mirë se si u bë, një marrëveshje e prishur kur Partia Demokratike dorëzoi mandatet dhe për mua ishin gabim tjetër i forcës time politike, por nuk duan ta bëjnë të reformë zgjedhore. Ne kemi paraqitur 4 pika të cilat janë votimi elektronik dhe numërimi elektronik, lista të hapura, pra kush deputet me qoftë një vot më tepër hyn në parlament,
Shqipëria një zonë zgjedhore duke i dhënë barazi votës nga Konispori në Vermosh dhe vota e diasporës që në fund të ditës është një detyrim kushtetues. Patjetër që kjo duhet shoqëruar dhe me ligjin e vetingut politikanëve, sepse nëse ne kërkojmë që të jenë lista të hapura, patjetër që element të lidhur me krimin, element me pasuri korruptive të vendosura apo element me kontaktet papërshtatshme nuk duhet të jenë kursesi këtu. Unë besoj fort që diskursi jon publik, takimi me individet të cilët Partia Demokratike ka, po themi, që mbazinë sekretarit në korik të 2000, Zotit Basha në korik të 2023-shit, e deri më tani, ka vijuar dhe vion me riorganizimin duke qenë teren dhe duke elaboruar dhe prezentuar të gjithë të platformë tonën, por mbi gjitha me mbështetjen e ndërkombëtarëve. Sepse, e pra, mund të kemi një presion publik dhe ndërkombëtar? Pa tjetër, po të vini re, gjithë diskursi ndërkombëtarëve ka qenë të vijohet me reformën në drejtësi, sepse po tjetër majorancë nuk toleron. Ne kemi rastin e komisionit hetimor të inceneratorëve. Nuk besoj se kryeministri i vendit e donte atë komision, sepse ishte pikërisht ai komision që bëri që zënës kryeministri sot jetë në Arati, të kemi një ministër e një deputet në burg dhe një rjet njerëzish tjerë në hetim. Po kështu ka qen le themi presioni ndërkombëtarëve që është arritur ajo marrëveshje dhe reforma e tjera. Opozita nuk i ka votat për ta detyruar majorancën, da është opozit, me vota më pak se majoranca, por me diskursin publik dhe me presionin e ndërkombëtarëve, unë besoj fort që do të shkojmë në një reformë zgjedhore ku këto element që ne kemi propozuar do duhet të miratohen për të mirën e shqiptarëve dhe më vjen keq që shpesh nga kolektët e tjerë, nga partitë të tjera, gjatë disaj kohë nuk kemi dëgjuar një platform mbi reformën zgjedhore, por diskursi ka qenë të iki zoti Enkeled. Kundajni me palën tjetër? Në të pak të në këto propozime prej 4 pikash? Nuk ka propozime nga ana tjetër. Ne këtë kemi pritur, ne kemi dashu që në këtë periud të bëhet kjo betej publike, të bëhet kjo debat publik, nëse kemi apo jo element kërkesa që t'i shtohen këti propozimi tonin. Nuk ka qenë këj debati. Debati ka qenë t'i kjenke ledi të vi kolegu tjetër. Përse thonë janë minorantë në komision? Atere, po të marim sot, në këtë moment që ne flasim, emrat që i takojnë Partisë Demokratike zyrtare janë Zoti Ali Beaj dhe Zoti Krishtin Çollaku. Ndërko, nga ana tjetër, përfshi dhe grupin e ri themelimit, apo dhe deputetët të cilët njën tashmë si lëvizja e Zotit Bardhi, kemi Zotin Darsula, Zotin Lindita Metaliaj, kemi Oert Bilubashin, kemi Petrit Vasilin, kemi Fatin Mediu, kemi dhe Zotin Shpëtimi Drizi. Pra, raporte... Dashkan bashkëkryetarit? Pra, këtu nuk është alli i reformës, është alli bashkëkryetarit. Dhe kjo është për të ardhur keq. Ne duhet diskutojmë, keni gjë kundër listave të hapura, keni gjë kundër votimit dhe numërimit elektronik i cili ezauron dhe heq votën nga bim një dhe abuzimin me numërimin 2, sepse dihet që numëruesit donin ditë e ditë të tëra të mbyllin procesin e numërimit dhe mos ta harrojmë kur dilte rezultati në një zonë caktuar zgjedhore, kërcisë të telefonin dhe presionin për numërues në zonat caktuara për të përshtatur rezultateve që dilin në zonat e tjera. Kështu që në këtë kontekst numërimi dhe votimi elektronik shmak së pari votën nga BIM, që në zgjedhjet e 2021 ishin mbi 83.000 vota nga BIM, gati 10 mandate. Dhe po kështu shmang dhe abuzimi me numërimin e votës. Kështu që në këtë kontekst unë nuk kam dëgjuar deri më tani asnjë propozim në raport me reformën zgjedhore. I gjithë problemi ka qenë të bllokohet reforma sepse nuk duam këtë kryetar, po duam këtë tjetrin kryetar. Dhe më vjen keq, por është mashtrim publik ku thuhet që këta janë majorancë dhe këta janë minorancë. Jo, është krejt e kundërta. Janë dy individ të Partisë Demokratike Zyrtare dhe 6 apo 7 nga pjesa tjetër. Por propozimin, shkoj më tej, propozimin që ky grupim ka bërë, nuk ka asnjë deputet të vetëm të Partisë Demokratike Zyrtare. Pra këta kërkojnë azgjësimin e Partisë Demokratike me pak fjalë në këtë lloj procesi. Jo element caktuar të reformës zgjedhore. Qartë, jo më larg se dije, u përjashtuan në 19 deputet të Partisë Demokratike të rithemelimit dhe të grupimit Bardhi për shkak të kaosit në seancat plenare apo dhe komisionet parlamentare. Pyetja ime është,
Kështu do të vazhdoj, zotë Jakalliu, jeta politike në vend, marim dhe rastin e reformës gjedore që e duam të gjithë. Si do të zgjidhet kjo çështje? Unë personalisht jam kundër përjashtimeve, personalisht dhe kam kërkuar dhe publikisht kthimin mbrapsht dhe zhbërjen e ndryshimit të rregullores së kuvendit me, ose më saktë pa prezencën e opozitës, ishin ndryshime të rregullores vetëm nga anë e majorancës. Por nga ana tjetër do duhet t'i bëj thirrje dhe kolegëve të mi që të kuptojnë më së fundi që nuk është kjo rruga për të bërë opozit. Sepse nga momenti që ka filluar ky aksion parlament, përveç se kemi patur të përjashtuar e të dënuar nga kolegët e opozitës, ai që ka përfituar është Edi Rama. Ka kaluar çdo projekt ligj që ka sjellë në kuvend pa diskutim. Kaloi buxheti i shtetit 7 miliard euro për 4.5 minuta. Dhe kush fiton nga kjo sjellje? Fiton vetëm majoranca. Ndaj unë ju bëj thirrje të gjithë kolegëve të rimendojnë qëndrimin në kuvendin e Shqipërisë, duke i lënë mundësi diskursit publik. Jo më larg se para pak ditësh, qeveria ka hequr 30 milion euro nga fondi i dëmshpërblimit të pronarëve të lishëm, apo atyre që përmenden një shpronar, dhe ja ka kaluar llogarisë alb kontrollit për çështjen Begeti. Kjo nuk u diskutua, kjo nuk ka marrë vëmendje publike, pse? Sepse vëmendjen merru përjashtua X apo Y, sepse nuk la të zhvilloj seanca. Nëse duan të bëjnë, ja ku kryeministria, të ven te kryeministria, ta pengojnë kryeministrin të futet apo të dal nga godina dhe ta zgjidhin atje, po jo në atë që është e vetmja dritare komunikimi me publikun e opozitës në mënyrë institucionale. Ne kemi parë që diskutimi dhe bërja opozit jashtë institucioneve është një dëm dhe është në dëm të opozitës. Ndodhi në 2017 kur doqën mandatet, ndodhi në momentin kur nuk morën pjesë në zgjedhjet lokale, pra i qëndrimi i opozitës jashtë parlamentit, gjua e dhunshme, protestat të cilat nuk janë të koordinuara, të organizuara, dhe mos haro me mbështetjen e ndërkombëtarëve. Nuk mund të kërkosh ti sot dhe nuk mund të pretendosh të vinësh në pushtet kur nuk je në sinkron me qëllimet, po themi edhe të kesh në thonjza bekimin e faktorit ndërkombëtar, sepse Shqipëria është aq e vogël sa që është e pamundur të ndryshosh, po themi, klas politike, sidomos i një majorancë si kjo sotme që ka marrë të gjithë pushtetet prej gati 70 vitesh dhe e ka kalcifikuar të sistem. Dhe pikërisht për shkak të kaosit, mënyrës të bërit politik nga ana e grupimit Bardhi Berisha, duket se ka pasur në këtë grupim parlamentar Bardhi Berisha, duket se ka pasur edhe disa konvergjenca për çarje mes tyre, për mënyrën se si bëhet opozitë. Pyetja ime është, a është i mundur bashkimi opozitës në këto momente, zoti Agoj? Shiko, kjo pyetje po bëhet shumë së fundmi dhe hidhet si tezë. Unë nuk e ndaj dot duhet bashkuar, duhet ndar, duhet. Unë besoj fort që ne duhet jemi të gjithë së bashku kundrejt një majorance e cila këtë vend po e pakson gjithmonë më shumë nga pikpamja e popullsisë, po e dëmton gjithmonë më shumë nga pikpamja ekonomike të shqiptarëve të thjeshtë. Kemi gjithmonë më tepër pasurim të një grupi njerëzish edhe kemi gjithmonë më shumë varfëri tek masa e shqiptarëve. Por bashkimi nuk mund të jetë mekanik. Hajde bashkohemi ne tani. Jo, bashkimi duhet të vijë në funksion të disa interesave dhe vlerave të përbashkëta. Kush janë interesat e Partisë Demokratike? Interesat e Partisë Demokratike dhe le të themi shtyllat ku ajo bazohet është pikërisht mbështetja e luftës kundër korrupsionit, mbështetja e sistemit drejtësisë, mbështetja e SPAK-ut. Një partneritet në mënyrë të padiskutuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me Britaninë e Madhe. Së paku këto, pasaj elementet që i përkasin Partisë Demokratike, prona e tjere tjere janë në programin e Partisë Demokratike. Por, a janë këta kolegë të gatshëm të mbështesin reformën në drejtësi, të mbështesin SPAK-un, të mbështesin luftën kundër korrupsionit, të mbështesin marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nuk e besoj, sepse dalin nga dyert e SPAK-ut dhe thonë ato që nuk i thotë dhe kriminelli më i madh. Dumani u arestua dhe vetëm ka treguar, nuk ka akuzuar SPAK-un, që në çfarë kushtesh është. Kështu që del një tjetër dhe e kthen SPAK-un
hyn brenda dhe kur del thot i pyeta unë ata të spaku dhe s'më dan përgjigje. Pra e kupton ku është gjithë situata, për aq kohë sa këta nuk kuptojnë dhe nuk arrin ta nuk e kuptojnë, ta kuptojnë shumë mirë, po nuk duan ta pranojnë faktin e fjalis së famshme të ish ambasadores Juri Kim në Shqipëri, ku tha në oborin e Partisë Demokratike do të hani bar. Po kush është bari? Ky është bari. Nëse ti nuk distancohesh nga shkuara korruptive, nëse ti nuk reformon vetveten, nëse ti nuk ecë në koherencë të plot me ata që sot janë superfuqi botërore dhe model dhe simboli demokracisë botërore, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Britani e Madhe, patjetër që ti nuk mund të vish në pushtet. Sado të mendosh apo të pretendosh ta zgjidhësh ndryshe këtë situatë. Pyetja e fundit, zoti Agalliu, Partia Demokratike Zyrtare i ka nisur përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme. Nuk jemi afër, por nuk jemi as larg. Jemi shumë afër, një vit e pak. Për lista kandidatësh apo për programe elektorale. Unë jam sekretari i programit në Partinë Demokratike. Kemi përmbyllur një program që do ta quaja shumë të mirë. Është duke u konsultuar tashmë me partnerët tanë në CDU-CSU për të marrë dhe një lloj, po themi lakimi apo një lloj forme në bashkëpunim me ta. Dhe shumë shpejt do të shfaqet dhe do të bëhet i njohur në publik. Ne kemi përmbyllur nga 29 koriku deri sot që flasim, kemi përmbyllur riorganizimin e strukturave të partisë, unë të flas me terma teknike, në të gjithë vendin, me seksione, grup seksione, kuvend degë etj. Dhe brenda javës së dytë apo të tretë të shkurtit, mbyllet dhe procesi zgjedhjes së kryetarve në të gjitha degët në Republikën e Shqipërisë. Me strukturën e mbyllur, me program të mbyllur dhe me ekipin e deputetëve, kandidatëve për deputet të zgjedhjes 2025-s, i cili do të dalë brenda marsit në funksion dhe me ecurinë e reformës zgjedhore, sepse se si do të ecë reforma zgjedhore, patjetër do të kemi dhe nëse ndryshojnë qarqet, nëse ndryshojnë numri deputetëve, nëse paksohet apo rritet e tjerë e tjerë, por besoj brenda marsit ku është dhe afati final i reformës zgjedhore dhe ne do të nxjerrim listat e kandidatëve për deputet sikur më përpara, sepse fatkeqësisht listat në Partinë Demokratike janë nxjerrë momentin e fundit. Dhe kjo jep peshë dhe jep mundësi kandidatëve për deputet, strukturës së degës me një program të mirë të filloj turin e takimeve, riorganizimin, fushatën ta themi zgjedhore një vit përpara. Partia Demokratike është hapur për këdo, majtas, djathas, në qëndër, që nga bashkojnë këto vlera për një Shqipëri më të mirë dhe mos harojmë në partneritet të plot, unë e kam merak të them, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe. Në këtë gjendje që ndodhet opozita, a keni shpresë se një ditë do të vinin në pushtet? Shiko, në 2013-ën, Partia Demokratike humbi me 1 milion vota. Fatkesisht nuk u bë një analizë, dhe pasojë të asaj analize vuajnë dhe sot. Por ato 1 milion vota nuk ishin vota që mori Partia Socialiste. Për mua, në gjykimin tim, shumica dërmuese ishte vot dëshkimore për Partinë Demokratike. Sepse ju e dini shumë që në fundin e mandatit të vetë, 8-vjeçar të Partisë Demokratike, korrupsioni arriti nivele alarmante. Kishim Gërdecin, kishim 21 janarin, etjere, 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 raste korruptive, video të Zotit Meta për afera korruptive, këshume radhë. Dhe unë besoj sot që shqiptarët janë aty ku nuk mban më me këtë qeverisje dhe duke i ofruar ne një grup deputetësh pa lidhje të temi korruptive me të shkuarën, një program ekonomik të pastër, të mirë, të përshtatshëm për realitetin shqiptar, një program ekonomik që qarkullon kapitalin dhe jep mundësi familjeve shqiptare të rriten ekonomikisht, duke e bërë Shqipërinë një vend atraktiv dhe një vend, po themi, ku të uajt të vinë dhe të investojnë, sepse ne sot nuk kemi investime të uaj, ne sot kemi disa turistë që vinë, hanë pizza dhe ikin, dhe nuk rikthehen më vitin tjetër, kjo është fatkesi, këtë e theme e bindje të plot, në qarkun e Vlorës ku unë jam deputet, po të pjusësh hotelet, restorantet, nuk kanë të njëtë turistë që kanë patur vitin e kaluar, nuk rikthehen më. Në kështu që në këtë kontekst, kjo është problem. Unë besoj fort që me një program të mirë, me një ekip të mirë, me mbështetje ndërkombëtare, me një diskurs që i shkon 2024 dhe jo me përbalti, jo me gjuhë rejti, jo me skena të dëmshme, unë besoj që Partia Demokratike do të vinë në pushtet në 2025-ën dhe pa tjetër që i biftes kujdo të vijet të bashkojt aty ku e ka vëndin.
Dakor, po nga njerë ka dhe ankesa për kryetarin tuaj që pse ka mendje të Ukraina apo të Kosova dhe jo të hallet e poplit? Kryetari Partisë Demokratike është zgjedhur nga Parlamenti Europian si reporter për sekuestrimin e fondeve dhe pasurive ruse jashtë bashkimit, jashtë Rusis. Dhe kjo dhe njerë hedh poshtë gjitha alibite po, apo ato që ka u përfolën për të, duke certifikuar dhe njerë pasërtin e figurës ti në raport me këtë çështje. Dhe pa tjetë duke qënë reporter i Bashkimit Europian për sekuestrimin e aseteve ruse, pa tjetë që a i ka dhe një detyr tjetër. Shui që unë besoj që është vlerështuar që një politikan shqiptar është pjesë e kësaj kategorie dhe i besojt nga Parlamenti Europian një çështje tillë. Shui që e mendoj pozitive e gjenë jo negative. Çdo njëri pasaj mund të flasë e thotë çdo doj, po unë ditë të them të gjë që nga 29 shkurt, 29 koriku, deri në 31 dhjetor që kemi statistikën, Zoti Basha ka bërë mbi 296 takime në teren. Të gjitha këto i keni të publikuar në faqin zyrtare të Partisë Demokratike dhe faqin e tij personale. Ne jemi në teren, po nuk do të thotë që po nuk bëre zhurmë, nuk bën punë, kështu që këtu fundi. Për ta mbytur dhe me një batutë, keni bërë ndonjë kalim apo ndonjë xhiro nga rruga e Lirisë? Dikush e quan rrugë e Lirisë, dikush e quan rrugica e Mëkatit, dikush e quan rrugica e Salës, dikush e quan rrugica e emrit të lokaleve Mosta, po ndi të them që më shumë se sa rrugë e Lirisë është një rrugë ku duhet të reflektohet në fakt, të reflektohet për te çdo gjë që ka ndodhur në Partinë Demokratike, çdo person po them që ka qenë në lidershipin e Partisë Demokratike, ka marrë nga demokratët, ka marrë nga shqiptarët, ka marrë nga sakrifica e tyre, duhet të reflektoj, të bëj një ambrapa dhe ta çliroj Partinë Demokratike, ta çliroj, kur them Partinë Demokratike, demokratët, se Partia Demokratike është e konturuar tashmë, qartësisht, por demokratët, ata cilët besojnë, ata cilët mund të kenë pikpyetjet e tyre, ata cilët mund të kenë ato alibit e tyre, duhet marrë vendim nga Zoti Berisha, betejën e tij ta ketë betejë personale dhe jo të përfshi partin apo struktura apo individ demokrat në atë betejë. Zoti Agalliu, ishte kënaqësi bisedë me ju. Faleminderit.